Flasim tani për një informacion të minutave të fundit, sikundër ju jeni duke ndjekur nëpërmjet fleshit ton informativ, bëhet fjalë për një ngjarje të rëndë e cila ka ndodhur në Vilbashtov, në fshatin Vilbasht, në plazhin Vilbashtov, atje ku kanë humbur jetën, janë mbytur babai dhe dy djemtë të mitur. Do të lidhem tani me Igri Çelmetën për të marrë informacione dhe detaje të tjera në lidhje me këtë ngjarje të rëndë të ndodhur pak minuta më parë. Igri, përshëndetje, çfarë dihet konkretisht? Përshëndetje, ime një ngjarje shumë e rëndë ka ndodhur para pak minutash në Kavaj, në plazhin e Vilbashtovës, ku duke notuar në ndezë janë mbytur babai me dy djemtë e tij, pjesëtar të së njëjtës familje, shtetasi EH50 vjeç dhe dy djemtë e tij të mitur rreth 13 dhe 15 vjeç. Janë nga Tirana. Një ngjarje shumë e rëndë pasi shërbimet e njësisë policore ditare kanë ndërhyrë për të shpëtuar tre shtetasi babain bashkë me dy djemtë e tij, por nuk kanë mundur të shpëtojnë dot pasi të tre kanë ndruar jetë si pasojë e rrymave detare. Nga komunikimet që kanë pasur me dëshmitarë okular të vendit të ngjarjes, më kanë bërë me dije që kanë lajmëruar menjëherë shërbimet e njësisë policore detare apo kanë parë që këto tre persona kanë qenë duke u mbytur, por fatkeqësisht nuk kanë mundur të shpëtojnë, ndërsa ambulanca ka mbritur rreth 1 orë 30 minuta me vonesë në vendin e ngjarjes dhe nuk është dhënë ndihma e parë mjekësore. Igri, si ka ndodhur ngjarja, ka pasur det të trazuar, çka edhe rrymat kanë tërhequr dy djemtë dhe pastaj babain, si ka ndodhur dinamika e ngjarjes? Mundet në informacionet që ti ke, se është herët për ta thënë një informacion të tillë, por nëse ke informacione si ka ndodhur ngjarja, të lutem. Si pas informacionit zyrtar të policisë së shtetit, dyshohet se babai së bashku me dy djemtë të tij kanë qenë duke nëtuar në thellësi në plazhin e Vilbashtovës në detë dhe si pasojë e rrymave detare, pra ditën e sotme ka pasur shumë davg në detë dhe si pasojë e rrymave detare, dyshohet që kanë humbur jetën si pasojë e rrymave detare, kanë qenë duke nëtuar. Por nga informacionet paraprake që kam nga dëshmitar okular të vendit të ngjarjes, dyshohet që ka qenë duke u mbytur një nga djemtë e 50 vjeçarit, i cili ka qenë bashkë me dy djemtë duke notuar dhe ka ndërhyrë për të shpëtuar djalin e tij së bashku me djalin tjetër dhe fatkeqësisht të tre kanë humbur jetën. Një ngjarje shumë e rëndë, por akoma më e rëndë është fakti, e them gjithmonë sipas dëshmive të dëshmitarëve okular, është që ambulanca ka shkuar rreth 1 orë 30 minuta me vonesë kur trupat janë nxjerrë në bregun e detit dhe të tre fatkeqësisht kanë humbur jetën. Por nga komunikimet që kanë pasur me policinë në shtetit, më kanë bërë me dije që shërbimet e njësisë policore detare kanë ndërhyrë menjëherë sapo kanë marrë informacionin që tre persona janë duke u mbytur në det, kanë ndërhyrë për të shpëtuar, por fatkeqësisht të tre shtetasit kishin ndruar jetë si pasojë e rrymave detare. Kanë dhe identitetin e personave të cilët kanë humbur jetën, por për arsye etike nuk mund ta bëjmë të ditur për momentin, pasi sapo ka ndodhur ngjarja dhe familjar apo të afër mund ta mësojnë nga ekrani televizorit. E rëndë kjo në fakt, po për ta saktësuar, tre persona, tre viktimat kanë dalë me shenja jete në breg të detit dhe pastaj aty kanë ndruar jetë apo kanë dalë pa shenja jete, se këtë nuk e kuptuam mirë. Në informacionin zyrtar të policisë së shtetit, kjo nuk qartësohet dhe nuk thuhet nëse babai me dy djemtë kanë dalë me shenja jete jashtë detit, por nga informacionet që un kam, nga komunikimet me dëshmitar okular të vendit të ngjarjes, nga pushues në plazhin e Vilbashtovës, më bën me dije që ambulanca ka mbërritur me vonesë. Kjo është pretendimi i pushuesve në plazhin e Vilbashtovës. Sa i përket gjendjes së tre personave, pjesëtarë të së njëjtës familje, nuk kam informacion të saktë nëse kanë qenë të mbytur kur kanë dalë jashtë detit, nëse kanë qenë kam pasur nevojë për ndihmë të menjëhershme mjekësore apo kam pasur ndruar jetë. Ky informacion nuk është qartësuar në njoftimin zyrtar të policisë së shtetit, por tre persona që kanë ndruar jetë janë nga Tirana. Pjesëtarë të së njëjtës familje nga Tirana. Dakord, besoj do të kemi lidhje të tjera të drejtë për drejta nëse do të ketë të tjera detaje dhe informacione në lidhje me këtë ngjarje të rëndë. Faleminderit Igri Çelmeta për këtë raportim drejt për së drejti. Faleminderit juve. Ishte ky lajmi i fundit.